Mira, ça va que non. Opa, hein, Chefli. Chefli. Ah, bah, Chefli, t'as rien de tani, zone lire. Zone lire. Ah, bah. Si tu veux, Sonida? Clisma lasagne. Ah, bah, me da noce, gjatë mje, gjatë bukra. Qefri, shkodra. Quna dhe shkodrës, shkodrë lodhja. Qesim ori, quna dhe shkodrës, vinkën. Vinkën, ajde, ori dhe vinkën. Ajde, da noce, stav glasi, quna dhe shkodrës. Da noce, që jasonë krapi shkodrës. Mersia, lokali mersis, me gjatë mje, gjatë bukra, pa fare. Shkodrë lodhja, ta ne i bën, me qanë shkodran, ta ne i bën. Atë kegjën laj, ha. A e të me shkondrës, gëzuar. Gëzuar fesat, gëzuar vinderi, gëzuar kryshlindjet, pa afroj kryshlindje dhe vinderi, gëzuar shqiptari, gëzuar. Gëzuar. Hova, qefliu.